Një ditë për ditësh, produksioni u mlo dhe tha: "Ore, si janë me zemrën këto prezantuese tona? A mbajnë të pak, mbajnë?" Por për të qenë transparent, me gjithë, e nisëm me rend alfabetik. Dhe Alesias ira pak taksirati i parë. Ja, shifeni. Ajola dhe Mai. Tani është momenti të presim një super yll, siç i them unë, dhe i papërmbajtshmi, Graciano Tagani. Fix, ai. Ai do ta bëj gjë më të Alesia. Graciano! Kapiteni i ekipit të baletit. Ajola! Ajola! Mirë, qetësi ju lutem, qetësi pa. Edhe një herë, sikur ishte e plot, lutem edhe një herë. Domethënë, të artikulohem më mirë kur flitem. Ju lutem, çka ka pëlqyer? Se sikur si ngrofi, edhe jepi edhe një herë. Thuaj Graciano më fuqishëm se po rrotohem me të zgjel gjë siç është. Lutem. Okay. E kuptoj, po nuk jam unë ajo që duhet mi thuash. La la la. Po mi apo e thun ti atë gjë. Po pra unë po e them, po s'ka lidhje, e kupton? Mi pa po jepi pak më pesh se ti po e prezanton, po e prezantoj unë. E sikur po snuk. Haj, edhe një herë Alicia, edhe një herë. Po ta bosha unë, ta bosha ndryshe. Zemra do... Po mi pa ngrije pak e të jepi pesh gjës. Zemra do t'jap shumë pesh, po... Po. E diskutan pastaj. Jepi pesh, Alicia, pesh, shumë pesh. E sot. Alicia. Dhe kapiten të grupit të baletit do të kemi Graciano Taganin. Ta mirë presi. Ajola, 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 ajola. Kush ka qenë kujtimi jut më i bukur në fëmijërinë tënde? Mirë që ishte dhe Ariola dhe na dha një dorë dhe ajo në fakt. Shkuam, gjitëm rrugën, unë gjitëm, kaluam shumë bukur, deri sa bëjmë të futemi, del një lakuri, dhe ne gjithë këshu. Mos e na i trëmbet fjetë këtë. Dhe dalin disa lakuri që njëri pas tjetërit. Fëmijët e shanë rëllën e tyre, ata janë super aktorë. Tani, taksirati, Alesias edhe pak thuj. Kam një orë që merë me ju vetëm e këtë gjë. Psa erë duhet ju a them, psa erë? Qetësoj, Alicia, kokrat në gjush shpejt se ka ruar ti pinte. Po mi më, një nga një do mere me ju. Një nga një. Jeta. Një nga një, seriozisht e kam, të një përgjigje. Ja, Graciana, se të ta përfundoj tani. Po bol, ta shi bol. Kjo me zi thot, këto, Graciano, nuk e di qa ke ti dhe qa nuk ke ti, nuk ke lidhje fare me mua me këtë pjesë. Nuk e di qa ke me njerëz dhe tjertë produksionit, jo me mua. Po jo, pra, unë e kam me gjithë gjënë, se jam këtu, më kupton, asë afekcion, asë gjithë ta bërtasë, nuk ka regullë. Rëndësin e durë, se bërtasën ato i kemi sëqaruar, qa ti bëjmë në tani. Ok, komandoj e tja, e prezentusja ti. O, Graciano, nuk më tregon ti qa të bëj unë, e kupton, po nuk do të rishi. Po shumë mirë, bëj e vetë, shumë mirë, bëj e vetë, për se e pëm bukë shumë. Se kamera e pshetë për ty! E, hangri! O, po drivet! Po drivet! Ta shepi lëngë të marrë. Ajo i tha hiqë posysh, por në fund, ata u përshë fund të lumë tu. Së të lëj ligu të përshpithuaj, jo,